Mirëmëngjes edhe mirë se u gjeta të gjithëve. Sot Rador ka fillu me mu në studio, ka fillu në 9:02 minuta. Dhe, ai që e din, cilën fjale kom thonë të parë, sot gjithashtu i fiton 100 euro! Arra sa të fjallë. Shkoj me telefonatën, cila ka qenë fjala, alo? Tjetra telefonat, shpejt, cila ka qenë fjala para se me thonë, mirë më nxesu nësot non, alo? Tjetra, alo? Alo? O Loçka. Cila në fjale këmë thonë të parën, o Loçka? O Loçka. Jo, ej, s'keni qenë non me radar, alo? Alo, mirë më nxesu. Cila ka qenë fjala e parë që thashtë sot? Në fjala më ka qenë mollë. Mollë, jej! Kur do që mundesh, 100 euro në zarë vjen i merë të recepcioni unë. Faleminderit që e më radorë prej orës 9. Kesh e s'kesh këtu. Faleminderit shumë dëgjusit, shtu është mirë prej orës 9 çdo herë me ndajt më radorë, se si dihet. Nuk i dihet, njerë ka qenë mjallë të sot ishte mollë, duna me i këdorë prej mësë. Me dalë të ndoni shkronë tjetër, të ma e zërsh me ndoni fjallë. Faleminderit që e një për herë me radorë, tako minister prej orës 9, ju garantoj që do tjetë ma i mirë se sot.